jemi drejt për së drejti, pra ju bini ziles dhe ne ju përgjigjemi direkt nga studio. Mirë se erdhët. Faleminderit. Mirë se erdhët zonjë. Ju lutem uleni zërin e televizorit edhe të gjithë. Po lutem, desha ti bëj një pyetje doktorit, ka mundësi? Patjetër që ka mundësi, mund ta bëni tani pyetjen zonjë. Doktor, kam dalë me gurë në tëmës 1 cm e gjysëm. Sa mund të përdojnë? Gurë në tëmës 1 cm e gjysëm. Gurë në tëmës, po. Ju jebë dhimbje? Po, dhimbje të përgjera, edhe fryrje të bakut. Po, më të gjo me kujdes. E para, duhet të kufizoni shumë përdorimin e yndyrës në gjellë. Ky shkaktari parë që jep dhimbje të shtuara dhe nga njëheri vjen si një përshtjellim me një natyrë yndyrore këtu te pjesa e faringut, pra te gryka. E para, e dyta, kjo duhet të përdori, ndoshta pak këtë uthullën e mollës për të neutralizuar pak këto yndyrnat e tepërta, të përdori rigonin në gjell, edhe çaj me rigon asaja i bën shumë mirë, atë gjëmbin e gomarit që neve e përmendëm aty, dhe një kohësisht është një paket e gatshme për qajin, për gurin dhe lumin në tëmë, e cila konsiston në shkërmoqen e ti, dhe duke qënë që aji do kaloj në për kanalin e kolecistës, harin një pik ku bashkohet me pankrasin dhe zbret në duoden. Atere, aty ajo kur fërkohet në paretet anësore mund t'i api dhimbje, dhe mund të vendoset një borset me ujtë ngrohet këtu, e cila për 20 minuta ato dhimbje t'i qetëson dhe ai guri rrëshqet dhe bie drejt për drejti në duoden. Pra, kur doja të ndjek të dhimbjen e madhe, ka bënë një efekt përdorimi taj? Nëse do të pi, pa tjetër, jep ndikim pozitiv. Ja, kuptoj. Kuptohet do të paksoj shumë yndyrë në gjellë, sepse ato janë të një natyre yndyrore, këto gurët në tëmth, mëse shumë të janë me ngjyrë të verdhë, dhe çaji që neve i rekomandojmë, ja zgjidh atë problem. E kuptuam.